kam përfundu fakulteti në bachelor pranë Universitetit të Prishtinës në fakultetin juridik, ndërsa masterin e kam përfundu financa dhe drita financiare në paskësisht që nuk kam mujtë mu kyç asniherë në profesionin te. Unë jam tash drejtoresh, ndoshta dhe menaxhere në autoservis Edi. Puna fillimisht ka qenë shumë e mirë, mirë po me rastin kur unë jam banon, e përkam ma vështirë, për shkak se djali vogël, për me unë jetoj në Prishtinë, du të marrë dhe vazhdimisht këtu. Njerëzit e kam prit, ndoshta e në habit se më duket që unë jam femra e vetme, që mirëna me këtë biznes në Kosovë.